Lajmi trisht ndahet nga jeta legjenda e futbollit shqiptar. Legjenda e futbollit shqiptar Osman Mema u nda dje nga jeta në moshën 84 vjeçare. Ish mbrojtësi e ishte futbollisti më i dekoruar në futbollin shqiptar. Në karrierën e tij ka luajtur në klubet e Tiranës dhe Partizanit, duke fituar trofe të ndryshëm, e mes tyre edhe titullin kampion i Shqipërisë. Transmeton Shikopik News. I vlerësuar nga FSHF me titullin legjenda e futbollit shqiptar, apo edhe mjeshtër i madh nga presidenti i Republikës, Mema ka fituar 7 trofe kampionësh në Shqipëri dhe zë një vend të rëndësishëm në futbollin shqiptar. Në lidhje me këtë humbje ka reaguar Arman Duka, krehu i FSHF-s, i cili ka bërë ngushëllimet e tij për familjen.